7 vite nga nisja kalimit në filtër të zyrtarëve të drejtësisë, Komisioni i Pavarë i Kualifikimit ka shqyrtuar 763 gjyqtarë dhe prokuror. Më pak se gjysma atyre kanë marrë notën kaluese përkatësisht nga 344 vendime, konfirmimi në detyrë 161 janë gjyqtar, 160 prokuror, 2 inspektorë në KLD, 2 inspektorë në KLG dhe 19 ndihmës këshilltar ligjor. Shkarkimi nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotit Artur Selvani me funksion prokuror në prokurinë përgjithshme Tiranë. Nga ana tjetër, në 256 raste është firmosur shkarkimi ku 143 kanë qenë gjyqtar, një ish gjyqtare në gjykatën e lartë, 108 prokuror, një inspektor në KLG dhe 3 ndihmës ligjor. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotit Luan Dervishi me detyrë gjyqtar i gjykatës së apelit në Shkodër. Për 102 emrat të tjerë, mes të cilave 60 gjyqtar, 27 prokuror dhe një ish prokuror, 13 ndihmës ligjor, një ish inspektor në KLD, është ndërprerë procesi dhe për 8 të tjerë është vendosur pushimi i verifikimit. Me shumicë votash, shkarkimin e subjektit të rivlerësimit zotin Fatmir Hoxha, gjyqtar pranë gjykatës kushtetuese. Në raportimin e fundit, duket se janë 50 raste për përfundimin e procesit pa një vendim përfundimtar dhe 3 prokuror janë pezulluar nga detyra. Shkarkimin nga detyra të subjektit zonjës Rovena Gashi. Si pas ligjit, në të gjitha rastet lindë drejta ankimimit në kolegjin e posaçëm të apelimit, qoftë për mes komisionerit publik, ashtu edhe nga pala e prekur.